Para se të fillojmë do ju lutesha që t'i bëni subscribe këtij kanali dhe pastaj të klikoni në ikonën e zilës që të mos humbisni asnjë postim të ri. Brian Garcia me 3 shokët e tij po eksploronin shinat e trenit në Chatsworth Park në veri të Los Angeles. Kur mbërrin në një tunel, Garcia ndes kamerën e tij për të regjistruar të gjithë shëtitjen deri në anën tjetër të tunelit. Tree! Turn off your lights! Oh shit! Run! Oh shit! Oh! Run! Kur ai publikoi video në YouTube, u komentuar shumë ashpër për faktin se ishte shumë e rrezikshme dhe një vendim i pamenduar të kaloje në një tunel treni. Më shumë se 570 njerëz patën një qëndrim negativ mbi videon dhe shumë të tjerë komentuan duke vënë në lojë veprimin e djemve. Kamerat nuk përdoren vetëm për lojra dhe për qef. Ushtrit në përbot përdorin kamerat e instaluara në helmetat e tyre për të filmuar trajnime të ndryshme ose për të dokumentuar operacione të rëndësishme ushtarake. Ndonjëherë gjatë regjistrimeve kapen gjëra vërtet të frikshme. You got cover out there? Hey, we got a sniper! Dude, you got shot. I did get shot. I saw it hit your Kevlar. I got fucking... What the f***, Man, am I good? My ears are fucking... Oh my god. Lucky son of a bitch, look at that. What the fuck? Dude, you alright? Yeah. My ears are ringing. Break. My teammate just got shot in the helmet. He's good. He's good, but we believe there's a sniper. Hey, what is that? That's the south side? Dude, mother dude. That's through. Alright, let's get out here and do something about this. Come on. Fal helmetës së tij, ushtari nuk pati asnjë gërvishtje nga plumbi. Djali me pseudonimin Street Zip vendosi të eksploronte një tunel që përdorej për grumbullimin e ujrave të shiut me një kamera të vendosur në kokë. Gjëja më e frikshme në këtë video është fakti se djali po eksploron këtë tunel të errët e të rrezikshëm fare i vetëm. Regjistrimet duket sikur janë shkëputur nga një lojë horror dhe djali është lojtari i saj. Pas pak, Street Zip ngjit një palë shkallë brenda tunelit dhe zbulon një çantë shpine të lënë në një të qartë të murit.
Teksa vazhdon të ecë më në thellësi të tunelit, ai fillon të dëgjojë zhurma të çuditshme dhe merr një shkop të gjatë për mbrojtje. Në distancë dëgjohet zhurma një objekti metalik që po tërhiqet në beton. Kur pase bateria e elektrikut po mbaronte, djalin e zuri paniku dhe filloi të vrapojë në drejtim të daljes. Dusan Vincik bashkë me shokun e tij po bënin një shëtitje në një shtek biçikletash në një park të Slovakisë. Kamera që kishte vendosur në helmet shërbeu për të kapur disa pamje të mrekullueshme të natyrës gjatë shëtitjes. Por më vonë ata panë se u bën shumë të afërt me natyrën, duke u nisur nga kjo që do të shihni tani. Pamja ishte aq e frikshme sa që komentuesit kishin dyshime për vërtetësinë e saj, prandaj Vincik u tregoi versionin e gjatë të videos për t'u vërtetuar. Nuk dihet se pse djem ndaluan biçikletën edhe pse ishin shumë afër me vendin ku pan ariun. Ndoshta sepse ariu ka vrapuar vetëm për të prerë rrugën djemve, për të mos vazhduar më tej. Ajo që më shqetëson më shumë në këtë lloj videosh eksploruese nuk është fakti që mund të zbulon fantazma apo të tjera prani shpirtrash. Është fakti se çfarë mund të kërkojnë njerëz të ndryshëm duke u ender në këto vende të braktisura. Në një kanal të YouTube u vendos të eksplorojë një azil psikiatrik i vjetër. Ky institucion ndodhej shumë larg, thellë në pyll në fund të një rruge pa sinjalistik. Në fillim, eksplorimi ishte i frikshëm por pa ndonjë ndodhi të veçantë. Djemt që ndodheshin aty shkuan dhomë për të dokumentuar gjendjen e keqe të azilit. Më pas njëri nga djemt shkon të filmojë nga një dritare një shkallë të thyer. Aty ai vëre diçka të frikshme. Look at this staircase.
Pasi dalin nga ndërtesa, djem të rrasin me zë të lartë në mënyrë që të shohin kush është, por askush nuk përgjigjet. Djem të hipin në makinë dhe kthehen përsëri për gjatë rrugës së errët të pyllit. Should we just bail? I don't know. Let's see who it is. There's no other car here. He was on this side. That was 100%. That was a person. But he had a phone. Why is there a person here? Like, what the f? We can't keep exploring this place if there's like some random person out there that we don't know what they're doing. You saw a light? Hello? Yeah, the fact that they're not answering back. Let's get out of here. It's too sketchy. Like, they could be wanting to, like, rob us, yeah.